kosovze mare bujare falmeshnet prej di brast mave na prehan ta do je mirite na kembajt me buke kripe na dhe shkolle na dhe prit o na muncove flasin shqipe ore Prehën tono jemi rite, na kemajt me buke krype, na dhe shkolle, na dhe drit, o na munsove, vlasim shqipe ore. Sovë moj gjep me të rima, njimi të falja ti qonë dhibra, bashk me shkullma të radikës, ahmanetë vjenë prej dibrës, erdi dita me festu, o pan vajsin me ta uru. Amaneta viene predive, e vivita me festu, o pambarsine, la uru e oe. Pambarsine, la uru Mendimet më me peshe ndjenjat më labirintike gjenë një shqiptim artistik në një gjuhë, komb, me doke e zakone, me tradita dhe kultur të kulluar shqipe. Është e qartë që këtu nuk ka kufi kohe, ka të bëhet me përhershmëri. E gjithë kjo histori është e thurur si ligjërim në veten e pa, mërguximin e të folurit si prodhimit të ndodhurit, kurse të ndodhurit e ka vendin e zhvillimit, dhe prezentimit të këtij populli në mes shumë kulturave tjera europiane e aziatike. Jeta rilindet e vazhdon. Krijimi artistik i barazuar në jetën vazhdon si u dhe vetë me kundërharimit për të arritur në përjetësi dhe ne për të demantuar se jemi popull me një brez të ri që vazhdon të kultivojnë folklorin tonë. Ky bashkim në përshpirt krijon mendimin dhe kuptimin e thellë të vetnjohjes, ku hyn në lojë emocionet e mendimet, ku krijohet univerzi artistik i njohjes e si vlerë për të artikuluar në pafundësi, në kohë e në hapësirë për të prezentuar vallet, kostumet kombëtare dhe instrumentet popullore në trajtën e lashtësisë. Një ideal i bukur artistik i kërkuar gjatë tërë jetës krijuese. Nga ana tjetër, me shumë respekt ndaj këtij qyteti dhe lashtësisë së tij, ansambleve i u bë e mundur që rrugët e këtij qyteti të buçisnin nga kënga dhe vallja, ku përshëndesnin kalimtarët e rastit dhe ato që me shumë dëshirë na pristin që ta kalojmë sheshin në këmbë ku gjithë ne e njohim si defile.
Shoqëria Kulturore Artistike Hakis Tërmidhi zyrtarisht është themeluar në vitin 1990. Por mund të them lirisht se ajo është vazhdimësi e Shoqërisë Kulturore Artistike të mëhershme, që ishte Shoqëria Kulturore Artistike Liman Kaba, e themeluar diku 50 vjet para. 50 vjet, ka vitet 1965 apo 8, nuk e di saktësisht. Në gjirin e saj, kjo shoqëri përfshin diku 50 antar. Por të rrisht, të muzikës populore, pastaj muzikë gjandreve tjera, e kështu e kështu më ratë. Prej vitin 1991, 1990, diku ati 1994, ka marrë pjesë në festivalet të ndryshme. Ka marrë pjesë në festivalin Shari Këndon, ka marrë pjesë, vire së pari ka marrë pjesë Këngë Jehor në Stru, pastaj Shari Këndon, pastaj u themelua Oda Dibrane në Peshkopi, ka marrë pjesë gjithashtu në festivalin e Gjirokastrës, edhe me zambajmet ka marrë pjesë edhe valtare në festivalin e Beratit. Prej vjetit 1994, po thuj se 10 vjetrisht apo 11 vjetrisht ka marrë pjesë në festivalin Shari Këndon. Edhe zakonisht mirë të pjesë edhe në këto në Peshkopi apo Struge e diku tjetër. Me sa mbajmen, në vitin 1995 apo 1994, ta do shta gabuam për një vit, ati kanë marrë 6.000 me këtë pare i kanë marrë pjesë kjo shëqëri. Edhe mbajmen mirë që valtarët ma të mirë janë shpallur, Hisen Duka, ta shti është i vdjekur, dhe Gjeladin Peqiri, valja maj mirë. Pas të ka qenë qmimi valja maj mirë e vajzave, valja vajzave nusës, Dibrane, ashtë të tjurë. E kështu kështë 6 qmime të tjera. Në vitin 1995 e ka marrë vendin e parë ndër gjithë shëtërit kulturë artistike në Shari Këndon. Vendin e parë, ndërsta në 1996 ka nga Shkelet Dibra, pa Ulame Gjake, ka marrë vendin e parë në atë festival, që e këndon të Elmazi, Elmas Lala Vullaim dhe ne grupi që e përcjellshim. Ati mërshim pjesë edhe Mislim Strikçani, unë, Nehat Kupa, pas të e kanë këndua Laura Ostrenis, që me të vërtet mrekullueshëm këndonte, motra e saj, para saj, e tash po këndonte Abibi Ostreni, se Abibi Ostreni ka marrë pjesë, tash këndonte edhe Laura Ostreni apo Rona Kaba, kështu më radhë. Gjatë kësaj periudhe që është gati 20 vjeçar, 7-18 vjeçar janë kënduar këngë të ndryshme, këngë epike Dibrane. Pastaj ka pas edhe këngë lirike Dibrane. Ndër këngët epike Dibrane, ashtu siç përmenda më parë, ka qenë kënga Shkelet Dibra pa Ulame Gjak, kushtuar luftës malësorëve të Grikës së vogël që banë kundër Hisni Pashës, i cili erdhi në Dibër dhe deshte me bati sa punë që e fare nuk i shkoni në sjetër Dibrës. Edhe kështu që e këthijem brapsht me trimërin e tine, me zotësin e tine. Kështu. Kjo ka qenë një këngë, pas taj ka qenë kënga e Lam Dacit me Sambajmen. Kënga e Lam Dacit, pas taj kanë qenë kënga për Dibrën, Dibër ishe, Dibër mbetit. I ishte me të vërtet një këngë mjaft e bukur, e cilë është këndua në Shari Këndon në vjetin 1995, ati dikur. E kështu kanga trimërie Dibrane që tash edhe unë s'muj me imbajmen për Elezi Sufin e tjerë, është këndua ndoshta edhe Hajreddin Pasha e kështu me radhë, shumë kanga ka pas edhe kanga lirike. E më kujtuat kanga Generali me Shajak të Bardhë, kanga Elezi Sufit, i cili njifet për trimërin për uvejtjen e luftës kundër okupatorëve sërbë, edhe i cili u vra në vitin 1924. Këta Dibrante, nan maleve Dibrës, kanë bërë jeshtë 9 vjetë luftë ndaj pushtuesve të huaj, e sidomos pushtuesve të sërbë. Po, me sa e patë, edhe unë jam i kënaqen me atë interpretimin që bëm ne, po jam ma shumë i kënaqen me atë që me ndigjuese, që me të vërtet e pritëshin me një entuziazm, me një bërëforitje, edhe me një shikim, zdisit si ta thema të mja bukë. E kjo është kanga që lufta u bërë në vitin 1824 kundër Hajreddin Pashës. Atëherë nan malet e Dibrës, duke filluar nga Reçi, Dardha, Çidhna, Muhuri, Luznia, Selishta, Grika e Vogël, Grika e Madhe dhe Bulqiza. Ndoshta nuk gabova, janë nan malet e Dibrës. Të gjithë nuk lejuanin Hajreddin Pashën me dalë, me kalue drinin e zi dhe kështu që nisi lufta e cila ndoshta me sa diun zgjati diku 5-6 ditë. Edhe Hajreddin Pasha nuk e fitoi fare luftën. Por pësoj atë që pësoj disfatë.
njëherë më spajnë të ishë ato personis paka shumë fjallet e Zotri Ibrahimit, i cili ka qenë një ndër antarët në rovështë, një ndër antarët më të vjetër në kështëqëri, dhe i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në kështëqëri, përmendi vlerët dhe sukseset e shoqërisë Shkh Hakistamidhi nga Dibra, dhe falë këtyre sukseseve të përmendura më herët nga Ibrahimi, Shoqëria Kulturore Artistike nga Dibra pati mundësinë dhe ju mundësua me ftesën e saj të merë pjesë në festivalin e Inegjirit këtu në Republikën e Turqisë. Kështu që ne në këtë festival erdhëm thuja të përgatitur mirë me qëllimin që të prezentojmë vlerat tona kulturo-artistike dibrane dhe atë kombëtare, kështu që këta vlera veç u vlerësuan lartë nga publiku vendas këtu dhe posaçërisht mund të përshëndes me të madhe shqiptarët të cilët jetojnë këtu në këtë qytet, që bëka një përqindje shumë të madhe të popullatës në këtë qytet, dhe ne jemi shumë të emocionuar, shumë të kënaqur, me respekt në dhe atë vlerësimin të lartë të këtyre qytetarëve shqiptarë nga Republika e Maqedonisë posaçërisht, që jetojnë këtu në Inegër dhe në kanë pritë me një duartërokitje frenetike, me një duartërokitje e të lartë shumë, sa që e ndjehëshim vetë sikur po prezentohemi në trevat tona shqiptare atje. Ka tjenë një befasie këndshme për ne, por edhe një mëllëngjim, mund thome edhe jemi prekur pak me që kur kemi parë një numër kaq të madh këtu në këtë qytet që jetuheshin shqiptarët nga posaçërisht nga Republika e Maqedonisë, nga Kumanova një numër më i madh ishte. Kështu që me prezentimin e vallëve tona mendoj se kemi treguar që me të vërtet kemi vlerat e jashtëzakonshme dhe na në këtë program jemi paraqitur me tre valle të njohura, duke përfshi tre valle nga të gjithë krahinat tona shqiptare atje ku na jetojmë, si nga Kosova, nga Maqedonia, pa gjithashtu edhe nga Shqipëria. Me që jemi një popull, një gjak, një komë, që të nga lidi, në jemi të lidur mishërisht me të gjithë treva shqiptare ku na gjinemi, dhe jemi munduar që nga një pik, nga një valle të kemi nga gjithë të treva ku na jetojmë në Balkan. Kështu që ne kemi pasur si valle të përgatitura një valle festive në motive divrane, valle cila po ashtu është paraqitur edhe me kostumografin tipike divrane dhe që u mirëprit shumë bukur nga vendasit këtu. Gjithashtu kemi paraqitur një pikë një valle me motive të Shqipërisë së Jugut, ku po ashtu edhe kjo valle është prezentuar edhe me veshjet dhe kostumografinë, domethënë të asaj krahine, të krahinës së Jugut të Shqipërisë, dhe kjo valle gjithashtu la një përshtypje të jashtëzakonshme në këtë festival. Por një kënaqësi e veçantë ka qenë nga artëdashësit dhe publiku vendas, kur kemi paraqitur një tablo koreografike në motive kosovare, që ka qenë një valle shumë emocionuese, e cila kishte të bënë me problemin e lusës së Kosovës dhe kohës së Kosovës dhe popullatës kosovare me ato dy brane gjatë luftës së Kosovës, të cila, e cila kjo tablo koreografike ishte përgatitur nga një kompozitor shumë i mirënjohur nga Shqipëria, zotri Gjevat Fana, e cila kjo valle la me të vërtetë një përshtypje shumë të këndshme dhe shumë prekse nga vetë vendasit këtu, ku me të vërtetë kanë parë edhe shumë bashkëqytetarë këtu, që edhe kur e kanë parë dhe lotët e tyre thuja kanë filluar ashtu pikojna. Kështu që edhe na si Dibran, megjithëse kemi parë disa herë këtë valle, kur dolëm në amfiteatrin e Inegjirit, me të vërtetë jemi emocionuar pa mas, se
e pamtim me të vërtet ka një domethënie shumë reale kjo valle, e cila përcjellet edhe me valjet të poetit të minjohur Ali Podrimes. Domethënë Dibra ishte Kosovë e vogël dhe Kosova ishte plagë e saj. Kjo valle ishte përcjellet me këtë tekst, kështu që me të vërtet publiku i cili ishte prezent në këtë amfiteatër mund të thonë nga 5-6000 vet, të tërë u çu në kamp dhe me duar të rëkiqe, deri kur mbaroi kjo valle, nuk arritën edhe të ulën fare deri në përfundimin e kësaj valle. Kështu që mendojmë, po ashtu me këtë valle, jemi munduar pak a shumë edhe kostumografi ta kemi të Republikës së Kosovës. Kështu që fati ka qenë shumë i mirë që në këtë pjesëmarrje, në këtë festival, është prezent edhe një shoqëri kulturore artistike nga Mitrovica, dhe ata të ciklet kur e panë këtë valle në siguri qenë të mahnitur dhe falënderime shumë të mëdhaja na i përsodhën çdo njërit si antarve, por edhe si kryesi së kësaj shoqërie. Në të mendojmë se kemi arritur të prezentojmë denjësi si na, shoqëria nga Dibra, po ndjashtu një përshtypje të jashtëzakonshme ka lanë edhe shoqëria nga Mitrovica, e cila ka qenë aq e mirë në prezentimin e valleve së saj, sa që me të vërtet ne jemi shumë të kënaqur me këtë dhe shumë të entuziazmuar me këtë pjesëmarrje të përbashkët di shoqërinë shqiptare në një festival të mirë njohur ndërkombëtar. Kjo shoqëri është e përbërë poskryesisë e cila kanë qenë antarët të cilët kanë qenë më të vjetër të kësaj shoqërie, është e përbërë nga valltarë dhe valltare shumë të reja, të cilat vinë nga shkolla fillore, si shkolla Said Najderit, por edhe nga gjimnazi i Dibrës, kështu që jenë valltarë të moshës së re dhe me perspektivë, dhe punës janë përveshur me të vërtet me një motiv shumë të fortë që të arrijnë dhe të ruajnë, të prezentojnë, të ngrenë nivelin artistik të tyre, të ngrenë, të ruajnë veshën Dibrane, të ruajnë vallet Dibrane, po gjë e gjithashtu edhe vallet e tjera të kombit, kështu që nga të gjithë trevat, dhe unë me të vërtet jam shumë i kënaqur nga këta antarë, me gjithë se janë shumë të ri, kanë arritur që për një kohë të shkurtër të prezentohen, të paraqiten para publikut, por edhe në skenat ja që lirish më të them jemi në skenë ndërkombëtare këtu në festival mjaft i njohur në Turqi në Jegjul, kështu që jenë do valltarë dhe valltare me të vërtet për t'i përshëndetur, kështu që mendojmë se edhe në të ardhmen edhe më shumë do të arrijnë sukseset edhe më të larta. Kostumografia Dibrane është nga këto zona, do të thonë nga Dibra e vogël, Dibra e madhe, nga kështu që Dibra ka një shtrirje shumë të madhe, veç edhe nga emri vetë nga nënmalit e Dibrës, do të thonë nga këto krahina edhe kostumografia e Dibrës është jemi munduar të kemi nga të gjithë këto pjesë, do të thonë të Dibrës sonë. Kështu që këta janë ato, kjo është një shtrirje, Dibra në të kuptohet që ku e ka të hapsirën e vetë, si qitet, është një qitet me traditë, qitet me histori të pasur dhe ka vlerët e saja në çdo drejtim të jetës, si e atë historike, dhe artistike, kulturore, kështu me radhë. Dhe me thonë, kjo është Dibra jonë që gjithmonë ne do të përkushtohemi për të rujt vlerat e qytetit.
Sot është dita e 8 e ansamblit këngëve dhe valëve nga Mitrovica, që gjendet në qytetin Inegel, pra të Turqisë, tu afër Gursit, pra këta hin e banuar me shumë shqiptarë. Me arsye pse jemi këtu, është që është dita e 8, është ansambli i këngëve dhe valëve ndërkombëtar që Kosovën e përfaqëson pikërisht komuna Mitrovicës me këngë dhe valle. Mund të themi kjo vizitë është realizuar falë bashkëdhëtarëve që gjindën këtu, që kanë ardhur me vitet të tëra duke filluar nga 50 vite andej, 100 dhe 150. Dhe pas kontaktimit me kryetarin e komunës, vendosëm që të bashkëpunojmë dhe vendosë që pikërisht Mitrovica të përfaqëson Kosovën. Kështu që Alin Urak tash, kryetari i komunës, na dërgoi telegramin dhe ne atë telegramin përgjigjëm pozitivisht që ansambli këngë dhe valë nga Mitrovica që një ansambël të përfaqëson Kosovën. Por është çudi, sepse ka zgjedhur një prej ansambleve më të suksesshme të Kosovës, i cili ansambël ka kur shumë suksese, ka zëra në parë në manifestime të organizuar ndërkomtare, por edhe komtare si në Shqipëri dhe në Kosovë, ka marrë vendet e para. Edhe këtu që jemi, kemi shfaqur çdo ditë nga dy programe, një në ora 18 dhe pastaj në programin e orës 21 dhe deri në ora 24 dhe tëmë të drejten si pas kritikave pozitive i kemi poshtuar mediat zdo mos ato të shkruara në faqet e para, por edhe vlerësimi i përfasuzve të shteteve si Bulgarisë, Polonisë, Bosnjë-Hercegovinës, Macedonisë dhe të tjerë e kanë vlerësuar një prej ansamble më të suksesshme. Vetë vendaset apo një koqeret na kanë vlerësuar si më të suksesshëm, sepse ne jemi të vetmi që jemi praqitur çdo herë me koreografi të re. Nuk kemi përsëritur koreografi. Si në dy programet për çdo ditë kemi pasur koreografi të veçur nga profesora Kishkrelu. Mund të themi këtë vizitë ka pas sukses të shumë fesht. Çdo minutë ka histori, ka vlerë, ka rëndësi peshën e vetë. Themi të parën, sepse imi takuar me shumë bashkëdhëtarë të ardhur nga Kosova, nga Maqedonia, sidomos nga ana Kumanovës, Anumoraves, nga Shkupi, por edhe nga Dibra e Struga. Po kishte shumë edhe nga Gjilani tash edhe nga Prishtina. Të gjithë të mallëngjyrë e kanë përcjellur me lot, me triune të mëdha këtë festival, ku është prezentuar Mitrovica. Them të drejtën, patëm fatë se këtë festival na shoqëroi edhe ansambli i këngëve dhe valëve Hakis Rëmilli nga Dibra, të cilën së bashku çdo herë jemi shoqëru dhe kemi dhënë shumë programe të ndryshme edhe jashtë programit sipas skenarit dhe protokollit. Mund të themi një prej programeve të cilën mund mos harrohet kur është kur në pas programit u mlodhëm të dy ansamblet shqiptare, si kjo nga Mitrovica, që më banë në kash kate që në skulpturës e gjithë Mitrovica, ashtu edhe Hakis Rëmilli në një ambient të parkut, ku ishe hapur ekspozita e vlerave shqiptare të kësajane, Panajer, dhe kështu atë natë u shfaqën tri programe shqipe, një nga ne, një nga Dibranët, por edhe shoqëria kulturartistike shqiptare që jetojnë këtu, dhe pas koncertit të tri atë dhamë të bashkëdhëtarë në koncert të madhë në këngë valle, ku na bashkan gjithën valles shumë qytetarë të ardhur e të rritur bashkëdhëtarë tanë, të cilën nuk më shumë të mbajtë emocionin duke qajtur. Sidomos shfaqja e këtyre vendorëve të cilët i preki shumë, të cilët tregonin vujtje të shqiptarëve me shekuj, sidomos nga Serbia, të shtypur të ardhën në Turqi, të gjithë qanën. Dhe valët tona nuk ishin vetëm disponim, me gizem, po ishin edhe lëtë. Mund të themi, imi takuar në shumë bashkëdhëtarë.
por aja që na ngriti sepse ishte sepse këtu ishte faktori tyre, roli tyre, fisnikëria tyre ishte shumë i vlefshëm edhe me bashkë qytetarë të tjerë pe që jetojnë këtu. Ishin shumë i respektuar sepse kanë kore shumë të sukses, sa është si që pashë une, shumë lokale, shumë fabrika e të tjerë. Kështu që në këtë vizitë në shfrytëzuam rastin të je të në ftesën e kryetarit Alinor Aktash, pra edhe kryetari Bajram Recep i ishte ministri i kulturës në një delegacion ku ishte të tretë antarë të tij, bordit, qeverisë të tij dhe vizituam komunën, por pritëm zemërsisht, por pikërisht nga kryetari i komunës na propozoi që të dinamizohen, të vlaznohen për të mirën e këtyre banorëve dhe çdo shqiptarë fjala që të ardhmen bashkëpunojmë në jetën kulturore. Kryetari pranoi, po kërkoi që të hapen shkolla shqipe dhe fëmijët shqiptar të mësojnë më shumë gjuhën. Nuk e mas ku nga Prishtina që nuk ditë fare gjuhën, por ku mas që kanë shumë herë për kanë ujtur gjuhën në kulturën. Kështu që ne vizituam edhe ekonominë, vizituam disa fabrika shqiptare, por e fabrikat tjera në mes urdës ekonomike të këtje rajonit, të komunave të i një vijet. Vizituam edhe shumë pash industri ekonomike, por vizituam edhe disa familje, të cilën na preken shumë gjatë vizitjes, se disa fëmijë të tyre nuk e dinin gjuhën, sepse asgjë vëllezër të tyre folin shumë pak. Këtu kishim ndërtuar edhe disa familje të turke. Çka mund ta thekin suksesin e kësaj gjithë? Ishte sukses sepse tom që ofër bursit, bursës qenë ka edhe i nivili. I nivili i banuar me diku si pas vërstimeve është gjusma me shqiptarë. Por aje që me bërgus këtu ka nevoj të edukohen ma shumë, të shkollohen ma shumë, se në të ardhmen të amaren vetë pushtetit, e ju të votojnë për dikanë. Po dhe se votojnë, pse mu se votojnë me një kusht që se spaku të drejtat e tyre të jenë më të mëra, edhe një kosisht pse të ardhmen mu së tjetë bashkë qeverisje se bashku. Aje që me që ishte interesant, se kryetari ishte shumë i mirë, i prekake, i dreke shqiptarë dhe ishte njështë shumë i shqiptarë, pra Aktash. Ne vendosëm që të ardhmen të përgjigjëm, sepse organizimi ishte një vetë shumë i lartë dhe shoqërimi me të rinjë tjetë të shtetet të tjera ishte shumë i ngrohtë dhe po ashtu patë mundësi që një më kulturën e këtë qytetit. Pra ndaj besë që të ardhmen do të jemi për seri, do të apanur një ftesën. Edhe një të temi, se kjo ansambel ju një tërgoj vlerat, tërgoj kulturën shqiptare, jo vetëm të Kosovës dhe krajinat Kosovës, por edhe të Shqipëris anëmban, vlerat shqiptare. Kanë betur të knaqur në gjdo vend ku kemi dhanë në gjdo pjesë të qytetit, në gjdo mos në qendrën e madhe kulturës, ku dhe mbaj në festivali i 21 në radhë i këngëve dhe valëve të qytetit i në gjithë. Ne besoj që në tarëm dhe të organizojmë një festival të tilë që të qëtë të shtetën të vinë. Eshtë dhe të shka më rëndësi. Kemi qdo herë ka valbit flamuri shqiptarë dhe emblemat dhe flamuri shqiptarë është përndarën ju vede me përqytë në qendrën ku është mbajtur kjo manifestim kulturor dhe është respektuar mëse shumë të Republika Kosovës dhe është duar tërkit mëse shumë të Republika Kosovës, por edhe janë shpërnda shumë fotografit e këtë ministri Hashim Thaçit, por janë shpërnda shumë shumë flamuj të vegjim të mëdhej dhe monografit të qytetit tonë, panoramat të qytetit të Mitrovicës. Aja me rëndësipa është, dhe të kemi dhuruar shumë e shumë cindra në bashkëtë dhe mija flamuj për ta bashkëtëtarë, sepse e potën flamurin e ri, sepse e dini sa e sa gjatë është dedhur, e sa vujtje është dëbërë që të fitojnë një shtetë e ri, që ta një jetojnë 95% shqiptarë, edhe pse në shpetë mullë vjetnik,
është dështë, s'pe dhe provët. Kështu, ne jem të knaqër, sepse këtë dëmur e kanë prakrahur shumë bashkëdhëtarë, shumë ngrosisht dhe zëmërsisht. Ansambli i këngëtarëve të Mitrovicës është formuar në 1999, fund vitit, pas luftës, e deri më tani kjo ansambli ka pasur shumë shumë suksese. Ndër sukseset më të mëdha janë në arenën ndërkombëtare, si janë festivalet ndërkombëtar, festivali mesdhetar 2007, pastaj valeve dyshe festivali në Librarët, mos tëmë edhe festivalit e tjera në vendin tonë në Kosovë. Në Republikën e Kosovës, të gjitha festivalet ku kam marë pjesë në këtë ansambël, kanë kore jashtë dhe kënë vërtet shumë e suksese. Karakteristikat kryesore të ansambëlit janë ajo që e karakterizon, janë originaliteti i kostymeve, originaliteti i muzikës, originaliteti i melosit tonë, ashtu që më këtë duaja thëmë që ansambli vërtet është në rrugë të drejtë, në rrugë të mirë, të ruaj sesarin e folklorit burimor shqiptar. Andaj kjo ansambli, më të thëmë që më këtë periudhë, pe i formimit dhe të me, ka rritë njëftë suksese të kultivoj traditën tonë, ashtu që vlera tonë artistike të hasëm në skenën tonë, jo vetëm në treva tonë shqiptare, por edhe në treva të tjera arena ndërkombëtare. Që them drejtë shumë i koreografitë në këtë ensemble, këtë kolajë, në këtë festival jënë të prezenta në nivelin më të lartë artistike, por duke pregaditur, duke filluar pej meje, por jënë edhe koreograf të njohër, se që është Deli Metaliaj nga Tropoja, ashtu edhe valtari im ishte ansambli këngëtar, ansambli këngëtar Sota, edhe ai ka përgatitur një suitë valesh kosovare, ashtu që vërtet është një kolorit të përpunimit të valeve tona shqiptare, por duke ditur që unë kam shkuar në atë kultivim që lera tona mos të jenë në përpunimin e lartë e pikpamje koreografike, për të jetë në atë nivel që vërtet e karakterizon burimin prej kajt vinë ato vale, ashtu që përpunimet nuk janë në atë lartësi sa që këta dy koreografë të tjerë i kanë përpunuar
këto koreografi. Dorën e baletanit përhir që atë moment ku valja përpunohet edhe kalonat vinë e kuqe valës populore, andaj ato nuk mujtë të quaj që është valë tradicionale, valë populore, po është diçka tjetër në atë mënyrë që vërtet tutna që mos të hupim atë burim, atë përpunim lartësi të lartë, artistike, më që se valtare të nuk e ka galu atë fazën e kultivimit të baletit modern ose baletit klasik, por kanë metë ashtu së që janë, por me disa përpunime të vogla, dhe kjo është ajo që vërtet ansamblin tonë e karakterizon. Në këtë festival kostumet të regionit të Falë të regionit të Drenicës, një pjesë të rafshit Dugagjinit, por edhe trevës rrugovase, veshës populore, tradicionale, që e karakterizuar edhe dignitetin poplit tonë shqiptarë. Kjo është ajo që vërtet e karakterizuar ansamblin tonë, me veshjet originale të tregave më parë që e theksohet. Fatkesisht, të them të drejtën, për që se mirëme që tu e gjysëm shekuj me këtë profesion, andaj të gjitha regionet Kosovës, mështëm, Teo Shqiptare, Kosovë, Preshev, Prijanovë, Malzi, kudo që janë Shqiptaret, ka influencë mirosit slavë, mështëm edhe të tjerë, në komitetet e tjera. Ashtë që është të gërshetume, andej, mund, doke që nuk është pastër, edhe nuk dalin të ovale tonë, qofë se mirën elementet të në regioneve, të në shteteve për rrëth qarkët Kosovës. Ashtë që vërtetë duhet të kemë kujdes, duhet të kemë kujdes e të koreografët të punojnë valën populore,
zhvillojmë valën populare në pikpamje koreografike, të kemë kujdes çka do të fusim në koreografi elementet. Ansamblin e Mitrovicës ju më antarësuar në vitin 1988 në fshatin në Rahove konformu grupin folkloristik dhe këmë dhonë programe në për qytetin e Mitrovicës. Pas taj, mas lufte, në 2005-2006 ju më antarësuar në ansamblin folklorik në Mitrovica. Firët ansambli folklorik Mitrovica. Ashtu që unë jëmë si lojtar, valtar, si thujnë, i valë autentike. Pëdrim që nërdorë, më the, kësho, edhe valë tjera, zhish këgja shumë, kam marrë pjesë në Kosovë, në Shqipëri, ashtu që të ashtu në Turqi, me sukseset mira këmë qimë. Si ansambel, ansambel është formum për moshave matëria dheri në moshën unë 67 vjeqarë. Dheri me tash, sukseset mira, ashtu që me dhërata, me dhenat e para këna mri, me suksese shumë të mirë. Dhenat e para këna qenë në Drenas, në Prizren, në Klin, në Deçan, në Ljor, Glor, kënë festival këna marë tjo me pika, veç këna në Lebrash, funit e këna marë edhe dhejnë me por në koreografin Haki Shkrik. Në Hakija këna valzur valda, dyshe o konë program. Këta maherët nuk kanë ditë se qëfar motive shkemi, qëfar valë shkemi, qëfar veshë shkemi, se këta kanarë dhe para 100 vjetë këtu ka njerë që kanarë, pra ka dhe 58-ës që kanarë, ashtu që këta e më të befasun me këtë veshë, me këtë sile, me këtë valëzim, me këtë traditë, jënë të kënaqën qa që nuk dimë, sa mirë nga për cilën, sa kanë dëshirë shumë madhe. Shumë jënë këzushëm, shumë të emocionë nënë, që ashtu që edhe vetë kanë e mërzit nga për ta sa ata për neve po kanë që. Thank you.
përshëndes të gjithë popullin e Unedirit, por posaçërisht edhe kryetarin i cili më ftoi të marr pjesë këtu dhe unë erdha bashkë me grupin nga Dibra në natën finale. Ne kemi shumë të përbashkët në kulturën tonë, të kaluarën e përbashkët dhe dëshirojmë që edhe në të ardhmen me komunën tuaj të Unedirit, komuna jonë të rrisë bashkëpunimin, por edhe në vllazërim. Unë tira sot kryetarin tuaj për vizitë kryese në Dibër. Başkanımız Fethi oluyor.